Nuk i bojnë ahe tera, që kalojnë kadera. Tu silë si kulera, a më dedje jën kun të punu vulkanizera. Më s'fojnë ma shpine, po hadë fëllë për para. Atër mund është ti me i me mund gara këtë cënet. Që pi thru këtë fejki, ki, unë e këtu e di. Kush i njeti, ti për mu e vesh, mi shumicat kanë alergji. Ej, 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 nuk i njo këta pila. Ranca e debila, që thujnë jën ka foka. A mu për mu jën pa foka, ti poki unë në shuploka. Nese ti e vesh Pablo, atër unë e jën boba. Fërqa ta so ma apolla, nuk shë simbolen ma holla. Sena tona jën trolla, jeni bosi ku në prolla. Mësën fëll, ti për senet mija. Jeni bosi kur grotek shia. Via, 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 via. Okej, okay, bro, fresh molly. Do ljosh ka ta shikolli. Han fal kush ke qaj djoli. Një ljosh po do me pi korona. Se shumë po jakona. Amo on nuk runona. Se pare ko me plu. Për qata smirna me ju. Kategori e ullt ju. Jeni për mu. Ej, hey, qak i ti për mu. Po thu. Ej, hey, qak i ti për mu. Po thu. Kategori e ullë për mu. Bishë jëtë fo e silë. Bishë jam fo e drillë. Oh, veç silë silë. Mëson alë hishë. Se zgoj ty o bishë. Ej, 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 ej. Veç silë, silë, silë. E mëson alë hishë. Nuk goj ty o bishë. Veç silë, silë, silë. Oh, e mëson alë hishë. Se nuk goj ty o bishë.